Pra kishim edhe një amendament nga kolegu jon që lidh fshatin Orashe poshme me Orashen e epërme, edhe ky amendament ka të bëjë që të lidh atë zonë, dhe si shtë Kondovën, Radushën, Dvorsën me Orashen, me Nerashtin, Jazhincën, dhe normalisht edhe krau tjetër me Jegunovës. Është një rrugë regionale që ka vite nuk mirëmbahet, ose kur tentohet më shumë përfitojnë pojena politik, bëhen vetëm pjesë nga 100 metra asfaltohet, dhe shpeshherë kemi dëgju dilet në për mediume dhe gënjejnë gjithë qytetarët të thonë se e kanë asfaltuar rrugën komplet prej Kondovë deri në Radush. Rasti fundit, me që kjo rrugë veçanti prej Rashe, aty ku ndahet rruga për Rashe dhe në Radush, është shkatruar dhe dëmtuar boll, është rrugë e ngushtë me shumë kthesa, ka 4 vendkalime të Hekurudhës deri në Dvorc. Sinjalizimi që është vendosur për këtë Hekurudha her punon, her s'punon. Shumë herë ndodh që këto vendkalime t'jenë si vend tragjik për shumë familje që kanë pësuar edhe në jeta njerëzish. Prandaj me një projekt të mirë që mund të jetë edhe projekt profitabil, për shkak se lidh shumë banor të kësaj ane, lidh shumë komune kjo rrugë, komunën e Sarajt, pjesës Kondov, Dvors, që jetojnë 15.000 banor, komunën e Jegunovës, komunën e Tearcës e deri në lidhjen me Tetovë. Dhe me dhënë, do të mundsoje që këto banor të jenë, të kenë një lidhje shumë të afërt ndërmjet vjetë. Gjithashtu, nëse ndërtohet kjo rrugë, do të mundsohet edhe të hapet në të ardhmen, të mendohet, hapet në të ardhmen edhe një vend kalim kufitar mes Kosovës dhe Maqedonisë, gjithsesi Radushës dhe Gorancës. Dhe në është projekt që kushton, ne kërkojmë 10 milion euro dhe nuk janë as pak, nuk duhet paraqet problem ky realizimi këti projektit, për shkak se thash ju del ndim shumë qytetarve të shumë komunave, dhe një rrugë e mirë pastaj do të ndihmon edhe pse jo zhvillim ekonomik, dhe mund dal nga dal ato ekonomit lokale të to vendbanimet që tash për tash janë problematike, janë me plot halle e probleme, dal nga dal të fillon edhe të zhvillon. Rruga deri në Radush është thash me shumë tereni, dhe me dhe një keq, me shumë kthesa, shumë e ngusht, e pa pastruar, e pa mirëmbajtur, dhe vetëm që gjdo vit shojmë që dalin me djume, e kemi ndërtu rrugën Kondovra Dusha, në fakt bët sanimi i 50 metra, 100 metra, dhe asesi të përfundohet, edhe atë jo kualitativ, ajo që sanohet shumë shpejt shkatrohet. Sa që, duke e pa këtë qasje të kësaj qeverie, që fare nuk interesohet për vendbanimet shqiptare, veçanti të komunës e Sarajt, duke e pa se as qeveria, as komuna, komuna është
asnjë projekt nuk bën. Janë detyruar vetë qytetarët e banorët e komunës Sarajt shumë rrugë t'i bëjnë me vetë kontribut. Dhe pikrish në hyret cullares, cfilares, poshtme, janë organizuar vetë qytetarët me punëdore, me mjete, me financa, dhe kanë intervenuar në më dhënë një pjesë rrugës regionale, flasë, pjesë rrugës regionale, kësa që kërkojmë ne me amandament, ta asfaltojnë dhe ta zgjerojnë, për shkak se ishtë shumë e prishur kjo rrugë që kalojnë dhe shfrytëzojnë banorët e Sillares. Janë shumë amandamente deri tani që kalojnë. Kemi edhe përplot në radhë që e tregojnë me fakte konkrete diskriminimin që u bat vendbanimeve shqiptare. Dhe të ndruar qytetarë, kjo nuk ka nevoj që ju vete dini që tu a thot dikush, për shkak se ju lëvizni. Sa do që tjere të athojnë jemi njësoj, nuk nda ndrungut, ju lëvizni. Dhe banorët që vinë prej Radushe, Sfilare, Kondov, vendbanime tjera në Shkup, e shojnë si janë rrungut aty ku jetojnë vetë, si janë në komunët tjera. Pse janë të netë shkatruara, nuk ka asgjë në regull, pse të tjeret janë gjitha të regulorë. Kur të gjithë njëjt pagujmë. Njëjt pagujmë. Nëse mendon dhe një për e këtyre vendbanimeve që i ikë pagesës shtetit, gaboni dhe ju e dini më mirë se viteve të fundit s'ka met dyqan i lagjes, s'ka met kafe çajtore, që nuk kanë qenë inspektorët e drejtorisë të hirave publike. Po po, në Kondov, Saraj, Radush, Sfillare, gjithande. Ua kanë mbyllë ato dyqane, edhe pse nuk kanë shumë punë, sepse ajo popullat nuk ka edhe shumë pare, e popullat e varfër, po kanë thanë, jo, duhet të paguat ati. Edhe paguni. Paguni non-stop, mbushni budgetit, ju a jepni 3 miliard euro kësaj qeverie, dhe kjo qeveri për atin e 3 miliard euro, shumicën, veçantia ata që i votojnë, një me dhënë, ne shqiptarët votojnë bëdin ose PDSH, ata duhet për kujdesen, a që është pushtet, këtë ras bëdije, që këto mjetë të kthehen zi investime në përvendbanime tonë. Sa për kujdesen, një e shifni vetë. A mund të shifnit një të ngjë edhe si jetojnë funksionare, si kanë jetu pa qenë dikush, dhe si jetojnë tani, si ndërtojnë shpijat, si me qarë vetura vëzitën, ku bëjnë pushime, si jetojnë jetën. Dhe nëse me ndoni se abe i vjetë parët e shtetit, jove parët e tua i vjetë, parët e tona, qytetarve, këto janë parët. Dhe e shetë 1 miliard euro vetëm për interesa personale dhe asgjë më shumë. Faleminderit koleg. Kush tjetër kërkon fjalë, me që askush nuk kërkon fjalë, e përfundoi diskutimin, amendamentin e hedh në votim. Ju lutem të votojmë, kush është pro, 1 deputet është pro, kush është kundër, 7 deputet, abstenime s'kemi. Konstatoj se amendamenti nuk u miratua. Amendamenti numër endor 29, paraqitur ka deputetët Imer Aliu, Ernat Fezullahu, Meral Uzeri Ferati, Bekim Fazliu, Gazmend Ali dhe Orhan Ibrahimi me numër endor 08-2960, fraksion 90. E lusë njërin nga propozuesit arsyetoj, kolegu Bekim Rdroni. Amandmani propozohet që siguron mjetën në vlerë prej 5 milion euro për ndërtimin, rekonstruimin dhe mirëmbajtjen e rrugëve lokale dhe rrugicave në gjitha vendbanimet e komunës së Sarajt.
falënderit. Lutës Ministrin e Financave të prononcohet, amendamenti nuk pranohet. Hap debat, kolegu Beki më urdhëroni. Mirë, mund të thoni edhe kjo është obligimi komunave që për kujdeset për ndërtimin, rekonstruimin dhe mirëmbajtjen e rrugëve lokale dhe rrugicave në komunën e Sarajt. Po, këtë nuk e bën komuna. Spako prej 2009, sa spak nuk e bën. E thash, një pjesë të mirë të rrugicave, të rrugëve që bën, brendave të banimeve janë me vetë kontribut të qytetarëve me bekaton plakat, dhe e thash se ata qytetarët vetëm i provojnë se sa është, sa lark shkon paftirësia e funksionarëve të komunës, dhe me vetë kontributin e bëjnë rrugën dhe i ftojnë, thënë, hajde se keni mi bani rrugë. Dhe pa pikturpi vinë gjithë udhësia komunës dhe pret shiritin, dalin foto, marin me vete mediume, dhe krenohen me punët që i bëjnë vetë qytetarë. Ose rasti tjetër që vetë biznesmenet investojnë në ndërtimin e shkollave, ma dje vinë edhe lideri Bëdis Ali Ahmeti, të e pas ministrin e arsimit Abdulaqim Ademi, të pas kryetarin e komunës, të e pas këtë buxhet për 3 miliard euro, hiç si vjen mbare turp, vjen në përurim të objektit shkollës që investon një biznismen. Në vend që ai biznismen të hap, të bën investime të reja dhe të hap vende pune shtes për ato qytetarë. Po jo, shak se shteti, qeveria, bëdia që është qeveri nuk e kryin punën e vetë. Thot mirë është që investon, mirë është që investon, po nuk është detyra e biznesmenit. Detyra që duhet të investojnë në shkollë dhe në rrugë është e komunës dhe qeverisë. Sepse kjo është detyra dhe këto para në këtë buxhet janë para të qytetarëve. Se si janë rrugët në komunën e Sarajt dhe vendbanimet shqiptare, ky është realiteti hidhur të ndëruar qytetarë. Kësi loj gropash, besoj se kemi në gjitha fshatrat ku ne jetojmë. Po jo vetëm fshatrat. Hiç më mirë nuk është puna edhe në Çajër, edhe në Tetov. Edhe në qytetet ku jetojnë shqiptarët. Pse bëhet kjo? Për shkak se nuk ndahet asnjë mjet për mirëmbajtjen e rrugëve. Për shkak se komunat që udhëheqen nga kryetarët e BD-s nuk investojnë asnjë denar për mirëmbajtjen dhe ndërtimin e rrugëve, sepse ai buxhet thot i vogël nuk i del vet. Për vetë, për nevojat personale. Këto rrugë nuk i shohin funksionarët e BD-s. Për shkak se këtu na thonë buxheti nuk mund ndahet, rrugët janë të njëjta, nuk janë të njëjtë. A mund gjeni kësi rrugë në aerodrom? Në Karposh, në Kisëllavot, në Qendër, në Gazibab. Jo, nuk ka. A këtë rrugë e gjenë Saraj, në gjitho vendbanim, e gjenë Likov, e gjenë Qajir, e gjenë Tetov, komunat për e. Kështu janë rrugët tona. Prandaj kërkohet kjo shumë në këto amandamente që të regulohen rrugët dhe rrugicat në komunat tona, për shkak se 12 vite në qeveri të BD-s, 12 miliard euro ju qytetarë shqiptar i keni qeras BD-in. Kishi pat pare shtes dakord, po
ne shqiptar ballafaqohemi me problemet sigurimit të ekzistencës, i darës, për buk. Edhe vazhdon për çdo vit që merren ato parë të mushët, rritet buxheti nga 2 miliard, 2.2, 2.4, 6, 3 kam rënë. Do të vazhdojë të rritet buxheti në njërën anë dhe do të vazhdojë të rritet gropat e rrugëve, vendbanimet tona, varfëria, mjerimi, jonë dhe skamja. Për shkak se çdo cent që bëjnë vetëm e bëjnë për vete dhe asnjëherë për vendbanimet shqiptare. Projektet e keni pa, nuk duam që t'i përsërisim në stop, ku shkojnë dhe që të në thotë projekt. Cilat janë fazat? Ujë, rrugë, kanalizim, rrim, fabrika, punësime, e gjithandej.